vlerën e ti, pasi me urrëtie jo vetëm zbrazim zemrat, por rrezikojmë të zbrazim edhe vendin ton nga shpresa që kërkon zemra e etur e çdo shqiptari. Shqipëria, me shpresën që je pringjallja, të kthehet në sinonim shpresë. Shqipëria të kthehet në një oportunitet dhe jo më utopi për zemrat e gjithë të rive dhe familjeve të reja, dhe po ashtu për ato kategori që janë më të menjanuara, ndoshta sepse nuk janë pjesë e një qarku të caktuar. Shqipëria, me ringjalljen e Krishtit Zot, të ketë forcën për të mposhtur dimrin demografik, jo vetëm për hemoragjinë shkaktuar nga emigrimi, por edhe për uljen e ndjeshme të numrit të lindurve. Pashka është forca e dashurisë që na rijep jetën dhe shpresën të gjithve. Pashka është jeta që jep arsye për jetën në çdo familje, veçanërisht për të rifilluar nga familja. Për këtë arsye, edhe vendi ynë të rifilloj nga familja duke mbështetur të rritë që duan të krijojnë familje në përmjet shpresës për një shtëpi, për një pun të paguar me dignitet dhe për fëmijet që kanë të drejtën të vinë në jetë dhe të vlerësohet merita në formimin e tyre arsimor, pavarësisht statusit social nga ku vinë. Lufta që vijon me pasojat e veta në më të brishtët na ka dëftuar që të gjithë në fakt jemi vulnerabël, të brisht dhe të paaft për ballë forcës së të keqit. Ndonjëherë mendojmë se mund të dominojmë të keqen duke reaguar me një të keqe më të madhe, por kështu kemi kontribuar në përkeqësimin e situatës. Kur paqja nuk vjen nëpërmjet armëve, ashtu si edhe në shoqërinë tonë, kur dialogu nuk vjen nëpërmjet fyerjes, hakmarrjes, shantazhit apo shtypjes. Por fatkeqësisht, siç thot edhe psalmi, njeriu në prosperitet nuk kupton, por është si kafsha që birret. Sa herë përballë të keqes jemi sjellë si të ishte diçka kalimtare, kemi vijuar të jetojmë sikur e keqja të ishte normale. Drama e shoqërisë sonë është që e keqja është bërë aq shumë familjare sa nuk bën më lajm. Kjo po krijon pothuajse një kulturë jete të izoluar, sikurse gjithçka të ishte një faktor individual dhe personal pa një efekt social, ku në të vërtetë shohim se si e keqja mbjell vetëm zhgënim dhe krimi paguan vetëm me vdekjen. Pashkët e ringjalljes së Jezusit na ndihmojnë të luftojmë të keqen duke ndjekur këtë mister të dashurisë së hyjt që dëftohet në Zotin ton Jezu Krishtin, i cili e lufton të keqen dhe nuk i dorëzohet asaj. Nuk është i izoluar si në një ishull, por nëpërmjet vuajtjes na bëhet afër në vuajtjen ton për dashurinë që ka ndaj nesh. Padrejtësia nuk bën gjë tjetër veçse të gozhdojë në kryq jetën e njerëzve të pambrojtur, dhe kështu nuk i lë hapësirë paqes dhe shpresës për të ardhmen. Por me ringjalljen, Jezu Krishti na hap dyert e një shpresë që ka forcën të rrokullisë gurin e çdo falimentimi njerëzor. Pashkët janë fitorja, ngushëllimi i atij që qan dhe drita në errësirë. Në duelin midis jetës dhe vdekjes, jeta fiton me forcën e dashurisë. Ja pra, kjo është ulla drejt të cilës jemi të thirrur brenda një bote që ka shumë nevojë të thurë sërish bukurinë dhe arsyen që jep domethënie jetës. Kemi nevojë për dritë, vetëm me dashuri mundet e keqja dhe me dritë errësira. Pashkët janë ftesa për një krimtari të re në mbar botën, e cila me forcën e Krishtit të ringjallur, princit të paqes, të mund të rigjej paqen. Për të gjithë vëllezrit tanë shqiptar, kudo qofshin, paqin, bekimet e Krishtit të ringjallur, gëzuar e për shumë mot Pashkët. Faleminderit.